teksa vëmendja të gjithëve është për Luizin dhe Kiarën dhe lidhjen që ata kanë brenda shtëpisë Big Brother VIP. Një gjest i bërë nga këngëtari Butrin Timeri ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve. Artisti i cili ka qenë ish i dashuri i Kiara Titos ka provokuar ndjekësit me postimin e tij të fundit. Butrinti ka publikuar një foto të tij në moshë shumë të vogël, ku edhe ka vendosur një kurort dhe një luan. Kujtojmë që Luani është shëndruar në sinonimin e Luizit brenda lojës. Të shumët kanë qenë ata që e kanë marrë si provokim ndaj Luizit duke e vënë theksin tek xhelozia që artisti ka përdyshen brenda shtëpisë, edhe brenda Big Brother. Her pas here Butrinti është përmendur, kryesisht për marrëdhënien që ka patur me Kiarën.